Patkoi i kalit. Tregohet se një bujk e shaloi kalin e tij për të vajtur në qytet. Para se të hip, kontrolloi patkojnë të kalit dhe pas e njërit patkuaj kishte rënë një thumb. Me vete mendoi, e çe keqe do e gjej kalin nga një thumb? Pastaj i hipi dhe vazhdoi rrugën. Kur kishte mbërritur në gjysmë të rrugës, njëri patkua i doli kalit. E çe keqe do ma gjej kalin nëse i mungon njëri patkua? Do të ecë për qef me tre të tjerët, tha me vete. Për shkak të rrugës plot gur, kali filloi të çaloi, pasi majat e gurve i nguleshin thundrën pa patkua. Pak më tutje dhimbjet e detyruan të ndaloi dhe të mos vazhdoi mëtej. Nuk kaloi shumë dhe u shfaqën banditët, të cilët e sulmuan nga të katër anët. Me që kali nuk vraponte dot, bashkë me kalin i morën gjithçka tjetër që kishte me vete. Kështu u kthye në shtëpi i dëshpëruar, pa kalin dhe pa paratë dhe ushqimin që kishte me vete. Ky njeri, për një patkua humbi kalin dhe paratë. Më e keqja është kur ne e lëm veten pas dore dhe humbasim gjërat më të vyera për hir të ca vogëlsirave, Dale Carnegie thoshte. Në përgjithësi, ne përballemi me guxim me sfidat e jetës dhe triumfojmë ndaj tyre, por thyhemi nga vogëlsirat. Profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, thoshte: "Bëni kujdes nga gjunahet e vogla, pasi ato mblidhen dhe e mbysin njeriu. Janë vogëlsirat ato që kanë shembur kalat, kanë prishur miqësitë, përçarë bashkësitë dhe lënduar njerëzit. Shumica e shkaqeve të divorceve janë të parëndësishme. Gjysma e çështjeve në gjykata janë për çështje të vogla, gjëra të vogla që kanë shkaktuar krime të mëdha."